pjesën e dytë do të kemi të ftuar në studio një personazh, i cili ose cila në fakt, sepse do të jetë një vajzë, është një gazetare, ka gati 3 vite që i është bashkuar familjes së madhe Klan. Ajo në fakt është një nga spikeret e spikaturat të lajmeve, e shohim në edicionet e Klan News, Klan Plus dhe gjithmonë të dielave në orën 12 në televizionin Klan. Do të vi sot në studio për herë të parë në një intervistë, ajo nuk është se ka të shpeshta intervistat, kështu që ne jemi kurioz ta njohim edhe sigurisht ta prezantojmë edhe me teleshikuesit. Do të vi pak e transformuar sot, unë e di parabrakisht, do ta zbulojmë pas pak në fakt edhe ndryshimin që ka bërë. Presim spikeren dhe gazetaren Greta Duka. E presim. Wow! Greta, po jo, unë e dija që ti do të shohje, po jo ka shumë. Po, wow, mirësere, po ti që ke bërë si pis. Për të mos zbuluar gjëra që ne do t'i rrëfejmë, ja Greta që shikoni në ekran, çdo ditë në Klan News, në Klan Plus edhe në TV Klan, dhe Greta sot me flokët kaçurrela, i bërë enkas për programin tonë. Çfarë më ke bërë më i urdhim sot për herë të parë pas 20 vitesh në emisionin tënd shfaqe me flokët e mi natyral. Pra këto janë flokët e tu natyral, po ti e ka që bukur me flokë kaçurrela, sa se ke ide dhe të shkojnë shumë, por janë lajmet ato që të kondicionojnë ndoshta pak. Patjetër, patjetër. Duhet të qëndrojmë brenda kornizës së lajmeve, pasi nuk lejohen flokët kaçurel. Unë kam krijuar një imazh me flokët e drejta, qoftë edhe flokët me onde. E, po je kaq bukur sot, as më besohet. Greta, që shoj me xhaketa, duke shumë bukur dhe të falenderoj që je këtu, të ftoj të ulesh, e dashur, të ftoj të ulesh. Greta, ti nuk është se i ke shumë të shpeshta intervistat e tua. A, nuk del shpesht, del aq shpesht sa del në ekran, aq rallë del për intervista. Është hera e parë. Është hera e parë që del në një intervist. Po. Mirë, shumë mirë. Ndjehu si në shtëpi, se je në shtëpi praktikisht. Kështu që ne kemi përgatitur një profil për Gretën, një insert prezantues për të, e shohim ndërkohë në karrierën e saj profesionale, gjërat si janë zhvilluar dhe më pas do ta pyesim këtu në studio. E ndjekim. Zonja dhe zotëri, ju përshëndes, unë jam Greta Duka, do t'jemi bashkë në edicion në orës 12 në TV Klan. Për 3 vitesh, ajo është pjesë edicioneve informative në televizionet Klan News, Klan Plus dhe të dielave në edicionin e lajmeve të orës 12 në televizionin Klan. Për të mësuar më shumë rreth kësaj ngjarje të rëndë, do të kemi në këto momente në një lidhje të drejtë për drejtë. E lindur në qytetin bregdetar të Durrësit, spikere dhe gazetarja Greta Duka ka përfunduar studimet bachelor për shkenca sociale dhe masterin për qeverisje dhe administrim publik. Hapat e parë në televizion, spikerja dhe gazetarja Greta Duka i ka patur që në moshën 17 vjeçare dhe një trampolin për të ka qenë edhe pjesëmarrja në Miss Durrësi. Trajneri kombëtare Silvinio kërkon pikë të plota në dy përballjet me Moldavinë dhe ishujt Faroe. Aktualisht në media ka një karrierë 20 vjeçare ku fillimisht ka qenë pjesë emisioneve rinore dhe më pas në sektorin e lajmeve përgjatë këtyre viteve si gazetare dhe spikere. Se përket jetës personale, spikerja dhe moderatorja Greta Duka është njohur me bashortin e saj Afrim Duka që në moshën 18 vjeçare dhe 2 vite më vonë janë bërë prindër të Encios, djalit të tyre, sot 17 vjeçar, duke ndërtuar kështu familjen e tyre. Ky ishte profili për Gretën, ndërkohë Greta me flokët e Asurela është shumë e çuditshme do të thuash. Edhe mua më duket vetë shumë e çuditshme. Pra, do me thonë ti gjithë jetën me kaçurela? Gjithë jetën me kaçurela, ne në fakt jemi si familje, ime më, i matë edhe vlaj, që jemi me kaçurela. Madi, unë duat asilë me njerë foton e familjes me që po e komentojmë këtu, sepse është një foto e vjetër. E vjetër, e fëmjëri, e fëmjëri. Nga to fotot tipike që ka shdo familje. Do me thonë, unë baj mund nga fëmjëria ime dhe adoleshenca, që i kam bajtur kaçurela dhe më pasë, kam filluar që i drejtoj gjatë gjithë kohës për që në prezente edhe brënda kornizës e lajmëve. Pa tjetër, pa tjetër. Në fakt, unë nuk i kam dashur kaçurelat asnjëherë dhe mundohesha që t'i shtria gjatë gjithë kohës edhe nëse nuk i drejtoja, do t'i kapja dhe me lak apo me gjel për t'i pasur të lëpira që mos në dukeshin kaçurelat. Ja ku ju kemi këtu të katërt, familja juaj të katërt me vlo kaçurelat. Po, dhe kam patur në fakt rutin një flokë kaçurel të dëndur, të egër dhe nuk e doja si flokë dhe gjithmonë në mundohesha. Kush i ka kaçurela nuk i do, kush nuk i ka i do, si gjithmonë do dhe kundër, ta ja, i konfirmojnë edhe zonjat e publikut.
Ndodh gjithmonë e njëjta, gjë. Foto familjare është realizuar në Durrës, ajo foto që pam, apo jo? Është qyteti i vendlindjes? Po, qyteti im i vendlindjes. Si e kujton? Përballë Torës, normalisht kemi dalë atje, një fëmijëri e lumtur. Çfarë, si do ta përshkruajti Durrësin në kujtimet e tua? Durrësi një qytet bregdetar, një qytet shumë i bukur që unë kur nuk do të ndroja. Unë jetoj aktualisht në Durrës dhe unë e bëj për ditë vajtje ardhje të Tiranën për të ardhur. Për të ardhur, në fakt nuk është largë. Lajmet, jo, 20 minuta. Vjet shumë letë tani. Por që ja, këtë se dija që ti shkon dhe vjen dhe familjen e paske aty. Unë e bëj vajtë ardhja, pas edhe familja jeton në Durrës, kështu që mua me Tiranën më lidhë vetëm televizioni, puna. Televizion, po ti ke vite që e bërë të... Unë e bëj për 17 vite me radhë Tiranën për ditë. Çdo ditë, vajtë ardhje. Çdo ditë. Meriton duart shkoqitje. Çdo ditë. Kjo është fuqia, dashuria për punën. Unë këtë punë e bëj me pasion. Pavarësisht se unë kam mbaruar për shkenca sociale dhe master në qeverisje administrim publik, unë kam zgjedhur televizionin dhe Miss Durrësi ka qenë trampolina për të kaluar në televizion. Pra, ti ke dëshiruar televizionin, ka qenë pasion yt edhe objektivi yt. Patjetër, patjetër. Që ti e realizove, le të themi, duke kaluar nëpërmjet trampolinës një konkursi bukurie. Ka qenë pjesëmarrja jote në Miss Durrësi. Ja të shohim këtu. Ky është momenti apo jo? Kanë qenë vitet 2004, kam qenë 17 vjeçë dhe si çdo adoleshente e kam pasur qef, isha pjesë e artit dhe pse jo të Miss Durrësi. Pa tjetër që këto janë përvoja që pse të mos shfrytëzohen, sidomos kur ke një qëllim. Dhe ti ke pasur idetë qarta. Në fakt, Rudin, ëndra ime, ka qënë për studiuar për kinematografi. Vërtet? Por që i matë nuk më la dhe... Po ti, kalove nga televizioni. Kalova gjithë si pjesë artit. E gjete një rrugë tjetër. Pra ke dashur të bësh aktore? Po. Ke pasur një aktorit preferuar në ato kohë, ose një film preferuar? Aktorit preferuar, zakonisht kemi parë këto telenovelat, William Levy, apo... Në ato vite. Dhe këshu që në ato vite. Në ato vite s'kishtë telenovela, nuk prodhosh një telenovela në Shqipëri, këshu që vështirë ta shikoj e vetën të projektuar në një produksion të asaj natyre. Kurse tani janë më të mundshme, apo jo? Po, pa tjetër. Andrë në tënde, sërish mund të realizosh, nëse vazhdojnë e kja koma. Nuk e besoj, nuk e besoj. Pra, ti u bërë speaker e lajmesh, do me thënë, si erdi rukëtimi pikërisht tek një televizion lokal, pronari ati televizioni, pan miset dhe përzgjodhën vajzat. Në fillim, unë futa si prezentuese emisionesh rinore dhe më pas duke parë edhe gazetaret, edhe spikeret që jepnin lajmet dhe thash mendova duhet ta provoj dhe unë të jap lajmet. Fillimisht kanë qenë ne ke shumë të mirë. Fillimisht kanë qenë skeptik që do bëhet Greta speaker e lajmes dhe vërtet ka qenë pozitiviteti i pronarit atërshëm të televizionit lokal që tha po Greta do bëhet dhe realisht që 17 vjeqe deri tani 37 vjeqe, 20 vjeqe që unë mere me lajmet. Ja, për është lajmet. Por në fakt, janë ca karakteristika që ti ke pasur. 3 vitet e para i kam pasur në këtë televizionin lokal dhe më pas vitet e tjera, një vit pas shkëputjes pasi unë linda djalin dhe u riktheva sërish në televizion. Për 13 vite më radhë në një televizion tjetër lokal, po këtu në Tiranë, dhe prej 3 vite shtashmë jam pjesë e familjes Klan. Bukur. Me që do të flasim sërish për profesionin edhe për spikeren që ti je edhe për eksperiencën që ti ke fituar ndërko, ndër vite, por përmënde djalin, pra, je bërë mama, du t'i është bërë mama herët. Unë jam bërë shumë herët, mama në moshën 20 vjeqe, unë në moshën 18 vjeqare jam njohur me bashkëshortin tim, u dashurova dhe kur kam qënë 20 vjeqe, erdi gjithmonë, dhe erdi në jetë, Encio, që t'ashtë
tashmë është një adoleshent, 17 vjeç. 17 vjeç është djalë yt. 17, wow, e papesueshme. Më 16 shtator ka bërë 17 vjeç. Ai dhe nuk jeton këtu, jeton në Itali, pasi ishte këmbgulja e tij për të shkuar atje, për të vazhduar gjimnazin dhe njëkohësisht edhe sportin. Pasi këtu në Durrës është marrë 10 vite me sport, me Teutën, dhe ishte këmbgulja e tij, argumentat që ai jepte për të ikur dhe për të shkuar në Itali, që ta vazhdoi jetën e tij atje dhe pavarësinë që donte të krijonte, edhe pse unë nuk isha dakord. Pra se shumë. Ai me argumentat e tij. Si ti si e ke përballuar ti? Shumë keq, shumë keq. Në fillim, domethënë, kur ai iku largua në Itali, pasi rin tek kunati, e kisha shumë vështirë. Madje edhe kur kam marrë dorat të ditë këtu, që bëhesha gati për lajmet, sytë me lot, nuk e imaginoja dot. Megjithse telefoni është që flasim gjatë gjithë kohës dhe dukemi sikur jemi me njëri tjetrin. Çdo ditë, çdo ditë. Edhe nuk është e lehtë në atë moshë, po gjithsesi ai tashmë e ka gjetur rrugën e vet, është i kënaqur, edhe unë uroj që të ketë shumë suksese edhe në fushën e sportit. Pra ai do të bëhet futbollist. Po. Dhe në fakt në Itali ai është me skuadrën e Gaetës, është një skuadër e vogël e Serisë D dhe ai angazhohet atje, stër vitet atje. Bukur. Mirë, Greta, si janë miqësitë e tua ndërkohë në rrethin mediatik? Do të thënë sa e lidhuri e ti me kolegët e tua ose a ekzistojnë miqësirat e ngushta mes jush? Në fakt mes kolegëve, të paktën nga ana ime, të gjitha kolegët janë shumë të mira, kemi marrëdhënie pune të mira. Por mendoj se kaq, në punë nuk mund të ketë kur një shoqëri për te asaj, për te profesionit, por që marrëdhëniet janë të mira, korekte, për sa i përket profesionit, për më tepër që kemi të bëjmë edhe me të njëjtin profil. Absolutisht. Çfarë karakteristikash duhet të ketë një gazetar, një speaker e lajmesh, që të jetë e zonja, të jetë të hyjë tek ato të mirat, më të talentuarat? Për mendimin tim, të paktën edhe kur kanë qenë hapat e mi në televizion, unë kam bërë për 3 muaj me radhë prova nga më të ndryshmet, me regjizorë të ndryshëm për të mësuar leximin, timbrin, intonacionin e lajmit dhe sigurisht edhe qëndrimin. Dhe që të bëhet një speaker aft për drejtuar një edicion lajmesh, mendoj se këto janë kriteret dhe faktorët për qënë një moderatore apo speaker e lajmesh. Ndryshon nga pjesa e gazetares, por që kesh një speaker e lajmesh, besoj se timbri, intonacioni është i rëndësishëm. Është i rëndësishëm. Është baza. Sa mund të ndërtohet ai nëse nuk e ke pak vetë? Në fakt, në fillimet e mia, unë kam patur edhe zëri, fillon dhe piqet me kalimin e kohës, ka që një zëri hollë dhe me sa duket eksperienca të bën që ta fitosh këtë me kalimin e viteve. Për të dhënë lajmën. Në hapë leksion e zëri ndoshta për të dëgjuar, se këta janë tema gjithmonë interesante. Pa tjetër. Kemi parasysh për të kuptuar që zëri mund të bëhet, pra nuk është vetëm i lindur. Pa tjetër, pa tjetër, gjatë viteve që ti e plajmet, pa tjetër që zëri bëhet dhe piqet me kalimin e kohës. E qartë. Ama keni disa rregulla strikte aty? Pa tjetër, dhe në regji, unë nga natyra kam qënë kaqorelse, por brënda kornizave të lajmit, një spikere nuk mund të dali me flok kaqorela. Nëse unë do t'i mbaja kaqorelat e mia, do isha në versionin e Mirela Milorit, që ajo ka vitet të tëra, që e plajmet, mirë njohur, gazetare e mirë njohur, edhe kolegja ime, në përshëndesim Mirela. Që ka vitet të tëra që jep ma të format, ma të struktur të flokut. Dhe unë vendosa që në momentin e parë që jam futur në televizion që Greta ti duhet bësh diçka me vetën tënde, me lukun tëndë, duhet ndryshosh pa tjetër. Dhe vendosa që unë ti drejtoj nga atëherë e deri më sotë.
Do më thënë dy herë në javë, procesi im në parukeri është që drejtohet nga fillimi, kur një vajzë tjetër mund të dojë gjysëmore për të kreur flokun e saj, mua më duhet 2 orë për ta drejtuar. Përtet. Pasi vazhdon edhe pas 20 vitesh, floku im është kaqurel. Wow, po do më thënë, me gjithë të sforcim që i bëhet flokve, sa mirë që i ke, i cilë edhe abuzim në një loj forma. Po i kene gjithë shumë mirë, se unë besoj që flokët edhe dëmtohen në gjithë proceste. Jo, jo, ndoshta kjo nga që unë jam që nga lindja kaqurelse dhe nuk është prishur në fillim, kam pasur pak problematik, pas i drejtoj dhe në momentin që dilja nga parukeria, merte mi njerë formën e kaqurelit, por me kalimin e viteve, duke u kreur çdo ditë, qëndroni drejtë. Qëndroni drejt. Jam shumë e kënaqur një herë që ti erdhe sot totalisht ndryshe, se kjo ishte një surprizë për të gjithë. Enkas për emisionin tënd. Surprizë për të gjithë, sepse jam mësuar gjithë jetën të çoj ndryshe, edhe ndërkohë që ti shfaqesh sot totalisht me një look tjetër, po lejohet se jemi në një tjetër format këtu. Ndryshe nga formati i edicionit të live-ve. Ku e shef veten tënde pas 20 vitesh? Veten time pas 20 vitesh, mendoj se sërish në televizion. Pasi televizioni është ëndra ime, puna që unë dashuroj ta bëj dhe unë nuk mendoj se mund bëj një pun tjetër përveç se televizionit. Edhe pse unë kam mbaruar për shkenca sociale dhe qeverisë administrim publik që mund t'isha edhe në administrat, por nuk e kam preferuar këtë. Gjithmonë kam dashur pozicionin e moderatores dhe jap lajmet. Nëse unë një ditë nuk jap lajmet, nuk e di se si më duket. Duket sikur zi të bërë gjë tjetër, po jo, s'është ashtu, jam e sigurt që s'është ashtu, por gjithsesi është pasioni që flet në këtë rast. Ka shumë vajza të reja që të shohin ty edhe duan të bëhen ato speaker e lajmesh. Madje puna në televizion sigurisht është një nga më të preferuarat, sidomos në këtë kohë. Çfarë këshille do të jepje ti atyre? Në fakt, mua më ka ndodhur, kur kam qënë vitë më parë, tek televizioni tjetër lokal që kam punuar, dy vajza që vinin të bëheshin speakere, i kam dimuar dhe i kam treguar të gjitha cilësit që duhet të ketë një speakere, madje nuk kam bajtur as një rezervë për vete, se duhet të mbash edhe një rezervë për vete, nuk duhet ja tregosh të gjitha hilet e profesionit, por që vërtet i kam mësuar ashtu si që unë dikur kam mësuar të drejtoj lajmet, të jap një edicion lajmes. Greta, unë të falenderoj shumë që është ishe sot me ne në studio. Ishte një biset shumë e këndshme dhe unë besoj një surprize veçantë që ne të patëm sot këtu. Uroj që kjo të mos jetë hera e vetme, sepse ka që ishte sa të e jakulli. Unë uroj që t'jesh ndjerë mirë sot në studio, edhe që të t'kemi sërish në panele tona dhe në studio. Gjithmon në ty ndjesh mirë. Gjithmon unë të falenderoj edhe gjithmon duke përfituar nga koha jote, sepse ti e praktikisht do ditë në ekran edhe je gjithmonë në transmitime televizive. Jam në edicionet të ndryshme, kështu që unë të falenderoj shumë që ishe këtu. Ishte kënaqësi e veçantë që të pata, edhe njëherë një surprizë edhe duke që shumë bukur sot. Faleminderit. Ndajemi këtu me Gretën, kemi publicitet, kthehemi pas pak.